Predikimi i bindës, pjesa e parë. 2 Korintasve 5:20. Ju ftoj që të shkojmë bashkë te 2 Korintasve, kapitulli 5. Do t'ju lexoj të gjithë kapitullin, edhe pse do të trajtojmë vetëm një pjesë të tij. Sigurisht që ndarjet në kapituj në Biblia tona nuk janë gjithmonë shumë të dobishme, dhe ndarja mes kapitujve 4 dhe 5 e ndërpret rrjedhën e mendimit të asaj që po thot Pali. Prandaj nuk ligështohemi, por edhe pse njeriu ynë i jashtëm prishet, sepse gjërat që duken janë për një kohë, kurse ato që nuk shihen janë të përjetshme. Pastaj, duket sikur ai kalon të një mendim tjetër dhe flet për shpresën tonë në lidhje me banesën tonë qiellore. Prandaj shkruan: ne e dim në fakt se kur kjo çadër, vendbanimi ynë toksor, prishet, ne kemi një ndërtesë nga Perëndia, një banesë të përjetshme në qiej që nuk është bërë nga dora e njeriut. Sepse edhe në këtë çadër ne pësherëtim duke dëshiruar fort të veshim përsipër banesën tonë qiellore, edhe nëse e kemi të veshur, nuk do të gjendemi lakuriq. Sepse ne, që jemi në këtë çadër, pësherëtim duke qenë të rënduar dhe për këtë arsye nuk duam, pra të zhvishemi, por të veshim përsipër, që ç'është e vdekshme të përpihet nga jeta. Por ai që na ka formuar pikërisht për këtë është Perëndia, i cili na dha edhe kaparin e frymës. Duke marrë zemër gjithnjë dhe duke ditur se gjersa banojmë në trup, banojmë larg nga Zoti, sepse ecim me anë të besimit dhe jo me të parë. Por ne kemi zemër dhe na parapëlqen më tepër ta lëm trupin dhe të shkojmë të banojmë pranë Zotit. Prandaj edhe kemi për nder t'i pëlqejmë atij, qoftë duke banuar në trup, qoftë duke e lënë atë. Sepse ne të gjithë duhet të shfaqemi para selisë së gjykatës së Krishtit, që secili të marrë shpagimin e gjërave që ka bërë me anë të trupit, në bazë të asaj që ka bërë, qoftë në të mirë apo në të keq. Duke e ditur pra frikën e Zotit, ne bindim njerëzit dhe jemi njohur nga Perëndia, dhe unë shpresoj të jemi njohur edhe në ndërgjegjet tuaja. Sepse ne nuk e rekomandojmë përsëri veten ndaj jush, por ju japim rastin të mburreni për ne, që të keni çfarë të përgjigjeni atyre që mburren me dukje dhe jo me zemër. Sepse, nëse jemi jashtë mendjes, është për Perëndin, dhe në qoftë se jemi në mendje, është për ju. Sepse dashuria e Krishtit na shtrëngon, sepse kemi arritur në përfundimin se në qoftë se një ka vdekur për të gjithë pra kanë vdekur, dhe vdiq për të gjithë, me qëllim që ata të cilët jetojnë, të mos jetojnë më për veten e tyre, po për atë që vdiq e u ringjall për ta. Prandaj, tash e tutje, ne nuk njohim askënd sipas mishit, po edhe nëse kemi njohur Krishtin sipas mishit, tani nuk e njohim më ashtu. Prandaj, nëse dikush është në Krishtin, është një krijesë e re. Të vjetrat shkuan, ja, të gjitha u bën të reja. Por të gjitha janë nga Perëndia që na pajtoi me veten e tij përmes Jezu Krishtit dhe na dha shërbimin e pajtimit, sepse Perëndia ishte në Krishtin duke pajtuar botën me veten e tij. Pa u allogaritur atyre fajet e tyre dhe vuri ndër ne, si shërbes, fjalën e paqtimit. Jemi pra ambasador të Krishtit, sikur Perëndia t'ju lutej nëpërmjet nesh. Ju lutemi në vend të Krishtit. Pajtohuni me Perëndin, sepse atë që nuk njihte mëkat e bëri mëkat për ne, që ne të bëhemi drejtësia e Perëndisë në të. Amen. Si tekst për studimin ton kam zgjedhur vargun 20. Jemi pra ambasador të Krishtit, sikur Perëndia t'ju lutej nëpërmjet nesh. Ju lutemi në vend të Krishtit. Pajtohuni me Perëndin. Në këtë sesion, kemi marrë mbi vete si detyrë që të mendojmë për çështjen e predikimit që ballafaqohet me vullnetin kokfort të njerëzve. Ose thënë ndryshe, kemi marrë mbi vete përgjegjësinë të menduarit në lidhje me predikimin bindës, predikimin që i bind njerëzit. Fakti që e bëjmë këtë na bën menjëherë pjesë të një shoqërie të mirë, sepse modeli apostolik dhe në fakt udhëzimi apostolik na shtyn dhe na nxit në këtë drejtim. Luka e bën këtë gjë tepër të qartë gjatë librit të veprave të apostujve, sidomos në lidhje me mësimdhënien e Palit. Nuk do t'ju jap një sër referencash, por për shembull, te veprat e apostujve 18:4, Luka përshkruan se si Pali çdo shabat mësonte në sinagogë dhe duke u përpjekur të binte judejnë dhe grek. Ai ishte në sinagogë duke u përpjekur t'i binte. Ai nuk ishte si dikush që shkon për peshk dhe kthehet pa kapur asnjë peshk. Kur e shoqja e pyet, a ka pe gjë? Ai thot, jo, por pata ndikim të disa. Kjo gjë nuk mjafton. Dëshira e zjarrt e Palit ishte që ai të mund të përdorej nga Perëndia, që t'i binte njerëzit dhe ta shihte frymën e shenjtë duke i bindur ata që, si judejt, ashtu edhe grekët, të mund të vinin dhe të binin përmbys përpara Krishtit. Luka e mbyll librin e veprave të apostujve te kapitulli 28 dhe në vargun 23 na thot të njëjtën gjë.
Ai u shtjellonte dhe ai u dëshmonte mbretërinë e Perëndisë dhe me anë të ligjit të Mojsiut dhe të profetëve kërkonte t'i binte për gjërat që i përkasin Jezusit. Me fjalë të tjera, ai ishte duke bërë shtjellim biblik. Ai po kthehej te Bibla dhe po bënte atë që ishte kthyer në modelin e tij rutinë. Së pari, po arsyetonte me këta njerëz në përpjekje për t'i bindur ata që Krishti duhej të vuante, duhej të vdiste dhe të ringjallej së vdekurish, dhe pasi mundohej për të arritur këtë, u thoshte atyre: "Ky Jezusi që unë ju shpall është Krishti", në mënyrë që burrat dhe gratë të mund ta kuptonin sakt se kush ishte Jezusi. Tani, atë që Pali e bëri sipas modelit dhe shembullit të vet, i nxiti edhe të tjerët që ta bënin përmes udhëzimeve të tij. Sigurisht që në mesazhin e tij të fundit, në letrën e tij të fundit, ai i shkroi Timoteut si zëvendësi i tij, duke i dhënë këshilla shumë të qarta në lidhje me ushtrimin e detyrës parësore të pastorit. Domethënë, predikimin dhe mësimin nga Bibla. Mendoj se e mbani mend që në kapitullin 4, Pali i thot atij: "Sepse do të vijë koha, madje ti po jeton në një kohë të tillë, Timote, kur njerëzit nuk do ta durojnë doktrinën e shëndosh, por sipas ëndjeve të veta do të mbledhin grumbull mësues për të kudulisur veshët dhe do t'i largojnë veshët nga e vërteta e do t'i kthejnë drejt përrallave. Por unë dua që ti të sigurohesh se do të vazhdosh të bësh atë që të kam mësuar dhe për të cilën je bindur, pra që të predikosh fjalën dhe ta bësh këtë në një mënyrë të tillë që njerëzit të mund të vinë në besim në Krishtin." Tani, në mënyrë që Pali ta bënte këtë, pra që t'ia thoshte këto gjëra Timoteut, nuk ishte një thirrje për një jetë të lehtë. Kjo nuk ishte një nxitje për një zgjedhje të lehtë. Kur e lexoni 2 Timoteut nga fillimi e deri në fund, ju e kuptoni që nxitja për të qenë ky predikues dhe ky mësues është e rrënjosur fort në kontekstin e vuajtjes. Në fakt, ai nuk ka thënë shumë fjalë në letrën e dytë drejtuar Timoteut përpara se t'i thotë atij: "Tani të ftoj që të bashkohesh me mua në vuajtje për Ungjillin." Pse e thot ai këtë? Ai e thot nga që e di se kjo do të ndodhë. E thot sepse ndërsa vazhdon më tej, shprehet kështu: "Këtë bëj edhe unë vetë. Ky është ungjilli im për të cilin po vuaj." Natyra e kësaj vuajtjeje ishte e lidhur drejt për drejt me qartësinë me të cilën ai po e komunikonte këtë lajm që kishte të bënte me Jezusin. Në mesazhin e lamtumirës së Palit, ne shohim atë që shohim edhe te 2 Korintasve. Nuk të duhet të lexosh shumë te letra e 2 te Korintasve pa u prezantuar me të njëjtën temë. Do t'ju lë juve si detyrë që ta shihni nëse është realisht aty, por mund t'ju garantoj se është. Ai e nis letrën e tij dhe ja cilat janë fjalët me të cilat përballemi menjëherë në kapitullin e parë: shtrëngim, shqetësim, vuajtje. U rënduam tepër për te fuqive tona dhe madje u dëshpëruam edhe për vetë jetën. Prandaj nuk ishte sikur ai po thoshte: "Të dashur Korintas, e di që të gjithë ju po kaloni një kohë të mrekullueshme dhe unë po kaloj një kohë të mrekullueshme gjithashtu. Prandaj le të shkojmë për një akullore." Jo, gjërat janë shumë më të vështira se kaq. Po ndodh diçka shumë më domethënëse. Ai nuk po ju bën një ftesë. Nuk është një sajes. Ky është realiteti. Në këtë kontekst, ndërsa shpalos për jetimin e tij, ai i ballafaqon të tjerët me këtë përgjegjësi të madhe të predikimit bindës. Me qëra fjala, mënyra se si e kupton ai doktrinën e provanisë është mjaft e mrekullueshme apo jo. Për shembull, në kapitullin 1, te vargu 9, ai thot: "Ne e kishim në veten tonë vendimin e vdekjes." Këtu shfaqet teologjia e tij, që të mos besonim në veten tonë, por në Perëndin. Nga faqja e parë e deri në faqen e fundit të Biblës, bëhet tepër e qartë që Perëndia e rrëzon stolin mbi të cilin përpiqen të ulen shërbënjësit e tij në reati. Dhe pothuajse gjithmonë e bën këtë që ne të mos besojmë në veten tonë. Në kapitullin 12, ai thot të njëjtën gjë apo jo? Në fakt, ai përdor të njëjtën terminologji, që të mos bëhem krenar, që të mos e mbaj veten me të madh, që të mos besoj në raportimet e medias për mua, që të mos bie pre prirjesime të natyrshme për të menduar se mund të ketë të bëjë me mua dhe me atë që them unë, mu dha një gjemp në mish, një engjëll i Satanit. Në atë kontekst gjendet ai tani që po u shkruan Korintasve, dhe është duke duruar kritikat dhe akuzat e rreme pafund. Në fakt, ai nuk e identifikon ato në mënyrë të drejtë për drejtë. Mirë po, ndërkohë që e lexoni letrën, e kuptoni që ai është duke reaguar ndaj disa prej këtyre akuzave. Ata thanë: "Në fakt, ai është paksa frikacak. Ai shkruan shumë mirë, por nëse e sheh nga afër, ai nuk ta mbush syrin. Në të vërtetë, ai nuk është kompetent, edhe pse flet me fjalë të forta. Ai, në fakt, nuk është fare frymëror, madje nuk jemi të sigurt nëse ai duhet të jetë pjesë e kishës."
Me sinqeritet, ju themi se i kemi dëgjuar disa nga predikimet e tij dhe mendojmë se ai, në fakt, nuk është mirë nga mend të kokës. Ai ka rrjedhur mendsh. Me fjalë të tjera, duket qartë që nuk kishte asgjë veçanërisht të sigurt në atë që ai po bënte. Nuk kishte ndonjë gjë veçanërisht me vend në ato që ai po thoshte. Ishte vetëm ajo që i bënte njerëzit të thoshin: "E di çfarë? Nuk kemi punë me këtë njeri. Nuk kemi kohë për këtë njeri." Prandaj, këshilla e tij këtu te 2 Korintasve 5, nuk duam që të largohemi shumë vargu ton, nxitja e tij për ata që do të merrin udhëzimet e tij është në kontekstin e kundërshtimit njerëzor dhe të shtrëngimit hyjnor. Kundërshtim njerëzor dhe shtrëngim hyjnor. Më lejoni të them që nëse nuk kemi pjesë bashkë me të në të dytën, atëherë do të shkatërrohemi përballë së parës. Me fjalë të tjera, nëse shërbesa jon biblike e predikimit dhe mësimit ekspozues nuk buron nga një ndjesi e domosdoshmërisë hyjnore, atëherë po ju them që sapo të nis betejë, tundimi do të jetë që të mbledhim plaçkat dhe të kthehemi në shtëpi me të katra. Le të tregohemi të qartë. Predikimi nuk është as pak popullor. Predikimi nuk është popullor. Në fund të shekullit të kaluar, në Britani, Sangsteri tha: "Predikimi është lënë në hije. Bota nuk beson më te predikimi." Mendoj se po të ishte këtu tani, nga fundi i shekullit të kaluar e deri tani, ai do të kishte thënë: "Predikimi është lënë në hije. Kisha nuk beson më te predikimi." Kisha nuk beson më në të. Le ta mbarojmë sa më shpejt që të mundemi. Le të nxjerrim diçka në ekran. Më trego video. Je i mërzitshëm. Përpiqu të bësh diçka për të më tërhequr vëmendjen. Disa vjet më parë, po luaja golf në jug të Irlandës dhe ishim një grup i përzier. Të dielën në mëngjes, disa prej nesh shkuan në kish, ndërsa disa nuk shkuan. Miq tan katolik shkuan plot bindje në kish. Unë shkova në një kish të vogël metodiste bashkë me një shok. Kur dolëm jashtë në rrugë, diku në County Wicklow, aty mendoj se ishte, takuam një nga shokët tanë të mirë, i cili kishte dalë nga kisha katolike. Unë i thash: "Si ishte shërbesa këtë mëngjes?" Ai tha: "Fantastike." Pastaj shtoi: "Prifti e bëri gjithçka për 17 minuta. E bëri për 17 minuta." Çfarë bëri? E po, dikur ne do të kishim qenë në gjendje që të qeshnim me një gjë të tillë, pa na tingëlluar si disi e kotë në veshët tanë. Tani, kur flas për predikimin, nuk po flas për dikë që çohet dhe rri pas një foltoreje, për një lloj burri me qëllime të mira dhe që flet me entuziazëm. Ne po flasim për një përcjellje të shkrimeve, e cila është plot me frymën e shenjtë, e bazuar te Bibla dhe që e lartëson Krishtin në mënyrë të tillë sa bëhet e qartë që Perëndia zgjedh të shenjtërojë buzët e individëve për shërbimin e tij, që, siç thotë edhe ai këtu, ambasadori është në të vërtetë ai përmes të cilit vetë Perëndia e bën thirrjen e tij. Nuk ka të bëjë me Zotin filan, nuk ka të bëjë me Zotin fistek. Nuk ka të bëjë me çfarë të duket vetja, ose nga mendon se je. Ka të bëjë me faktin që Perëndia e bën thirrjen e tij përmes njerëzve të zakonshëm. Ja si qëndrojnë gjërat. Me qëra fjala, nëse citoj Dick Lucasin, rrafej hapur se jam duke u sorollatur shumë në këtë çast. Ju që luani golf e kuptoni këtë metaforë. Mund të mateni me shkopin tuaj të golfit për afërsisht 20 minuta dhe askush nuk e ka idenë nëse mund ta godisni topin apo jo. Ju thjesht qëndroni atje dhe mateni ta qelloni. Prandaj unë po matem pak si shumë, por këtë po e bëj qëllimisht. Kjo nuk është si puna e disa eseve të mia kur isha në shkollë. Kjo nuk është as për t'ju hedhur dhe as për të mbushur kohën. Mund të jetë e para, por jo e dyta. Prandaj, nëse predikimi nuk është më popullor, dhe po ju them se nuk ka asnjë predikim më pak popullor se sa predikimi që trajton vullnetin kokfor të burrave dhe grave dhe u bën atyre thirrje për t'u penduar dhe për të besuar në Jezusin. Nëse predikimi në vetvete nuk është popullor, cilado qoftë mënyra se si e përkufizojmë atë, kushdo që rri pas një foltoreje dhe mban një monolog, nëse kjo në vetvete nuk është popullore, atëherë asgjë nuk është më pak popullore se sa predikimi bindës, të cilin e gjejmë në modelin apostolik dhe në udhëzimet e tyre. Sfida e predikimit bindës. Tani, vetë fakti që ky lloj predikimi nuk është popullor na ballafaqon me sfida dhe dëshiroj që t'ju sugjeroj 3 prej tyre. Pastaj do të shohim anën pozitive të gjërave. Ja pra cilat janë sfidat, dhe pastaj do të mendojmë se cili është kundër helmi. Së pari, sfidat me të cilat ballafaqohemi mund të jenë personale. Në një farë kuptimi, ato gjithmonë do të jenë personale. Sepse kur mendojmë në lidhje me përgjegjësinë e veçantë të qëndruarit mes një Perëndie të shenjtë dhe atyre që ai i ka krijuar dhe formuar për veten e tij, atëherë do të ballafaqohemi pothuajse me çdo ndjesi frenimi dhe frike të natyrshme.
Në varësi të personalitetit ton, qofshim ekstrovert apo introvert, kjo do të kërkoj gjithçka nga ana jon, thjesht që të përmbushim atë për të cilën jemi thirrur. Ja pse mendoj se është inkurajuese të dallojmë që, ashtu siç thotë edhe Pali në kapitullin pararendës, dhe ne kemi këtë thesar në enë prej balte, që e përsia e pashoqja e kësaj fuqie të jetë e Perëndis dhe jo prej nesh. Sot në mëngjes po mendoja sërish për njën nga pasazhet e mia të parapëlqyera te libri i numrave, dhe kjo është ndodhia me gomarin e Balaamit. Më pëlqen shumë inkurajimi, por edhe paralajmërimi që gjej atje. Mendoj se është atje ku thotë: "Dhe atëherë Zoti ja hapi gojën gomarit." Ndonjëherë kur ndihem shumë i shkurajuar, shkoj tek ai varg dhe inkurajohem shumë prej tij. Gjithashtu, e shoh këtë edhe si një paralajmërim të madh me anë të cilit Perëndia thotë: "Mbylle gojën, beg. Mund të zëvendësoj kur të dua me një gomar." Ka ditë kur një gomar mund të flasë më mirë. Sfida personale e kufizimit dhe frikës së natyrshme. Por kur të ndohemi për ta ruajtur veten, ne përballemi gjithashtu edhe me një sfidë tjetër: ruajtja e vetes. Me këtë dua të them se ka një mungesë gatishmërie për t'i ballafaquar dëgjuesit si me kërkesat e ligjit, ashtu edhe me ato të Ungjillit. Ka një frikë, një mos gatishmëri për t'i ballafaquar dëgjuesit me kërkesat e ligjit dhe me ato të Ungjillit. Ne kuptojmë që ata dëgjues, siç ka thënë edhe Pali në kapitullin e kaluar, nuk mund ta shohin dritën e Ungjillit të lavdisë së Krishtit, i cili është shëmbëllimi i Perëndisë. Dhe si do të arrijnë ata që të shohin? E po, si rezultati i faktit që ne u ashtjellojmë shkrimet. Si duhet ta bëjmë këtë gjë? E po, jo vetëm duke u varur te fryma e Perëndisë, por edhe me sa më tepër artikulim, përfytyrim, krijueshmëri dhe efektshmëri që mundemi, me forcën dhe aftësitë tona. Kjo është e vështirë. E diela tjetër vjen shpejt. A thua se ka vetëm 48 orë mes tyre. Koha kalon dhe ne mund të mendojmë se do të ndihemi edhe më të çlodhur, se do ta kemi edhe më të lehtë. Mirë po, ne zbulojmë që po luftojmë sërish kundër prirjeve tona, kundër frikës son, kundër mëkatit ton, kundër mangësive tona e kështu me radhë. Ne dallojmë gjithashtu që mendjet e burrave dhe grave janë të verbuara ndaj lavdisë së Ungjillit të Jezusit. Satani nuk i verbon mendjet e njerëzve ndaj fesë. Satani nuk i verbon mendjet e njerëzve ndaj vlerave familjare. Satani nuk i verbon mendjet e njerëzve ndaj historive rrëqethëse dhe nxitjeve emocionale dhe shumë gjërave të tjera që mbahen për predikime në kohën tonë. Ai i verbon sytë e mendjes së burrave dhe grave ndaj lavdisë së Ungjillit në Zotin Jezus, duke qenë se ai është shëmbëllimi i Perëndisë. Është e rëndësishme që ta mbajmë mend këtë, që të mos përfundojmë në telashe. Mendoj se në sfidat personale, të paktën disa prej nesh, ballafaqohen edhe me sfidën e familjaritetit me materialin ton. Po, le të tregohemi të sinqert. Nëse nuk shkojmë rregullisht në gjunjë përpara Perëndisë, në gjunjë përpara biblave tona, në vendin ton të fshehtë, në lutje private në makinë, në orët e natës për të cilat nuk ka dijeni askush, pra, nëse nuk lutemi, ka të ngjarë që shumë shpejt të bëhemi njerëz që përcjellim gjëra të cilat dalin prej nesh, pa kur farë ndjesie bindjeje të brendshme. Kjo ndodh nga që familjariteti ka krijuar brenda nesh diçka që na e heq ndjeshmërim, plot gjallëri dhe efektshmëri. Me fjalë të tjera, vetë kuptimi i asaj që ne përcjellim, nëse nuk i qasemi me droj, mahnitje dhe mrekullim, mund të përfundojmë si varfëmijësit e Hamleti, duke qeshur, duke bërë shaka dhe duke kënduar teksa bëjmë punën tonë. E mbani mend atë skenën e varfëmijësve, apo jo? Po të kisha mundësi për të qenë në një nga skenat e Shakespeare-it, do të doja të isha në një prej tyre. Do të doja të isha një nga varfëmijësit. Kjo është një nga skenat e mia të parapëlqyera. E mbani mend Hamletin dhe Horatin që dalin në skenë. Teksa dëgjon një burr duke kënduar dhe duke bërë shaka, Hamleti sheh shokun e tij Horatin dhe i thot: "A është ky rob kaq i pandjeshëm ndaj punës së tij, saqë po këndon ndërsa gërmon varrin? A është kaq i pandjeshëm ndaj punës së tij?" E mbani mend përgjigjen e Horatit? Zakoni, rutina, familjariteti. Zakoni e ka kthyer në një gjë kaq të lehtë. Zakoni e ka bërë të lehtë. Nuk është e lehtë. Nëse është, e jani dhe më tregoni më pas, sepse dua që ta di sekretin. Mund të bëhet e lehtë pasi jemi familiarizuar së tepërmi, aq sa e kemi nënçmuar të vërtetën për veten tonë. Nëse shkoj në një vend tjetër për të predikuar dhe futem në atë që ata i quajnë dhoma jeshile, dhe dikush më rreh supët e më thot: "Shko tregoju a qefin", nuk jam i sigurt se ç'do t'i bëja atij tipi. Çfarë mendojnë ata se ndodh kur përcillet fjala e Perëndisë? Kush mendojnë ata se përfshihet këtu? Spurgeoni mund të na mësoj, apo jo? E mahnitshme. Spurgeoni, 24 vjeçar,
ishte më i zgjuar se sa jemi ne në fund të jetës sonë. Dëgjojeni. Ungjilli predikohet dhe dëgjohet nga të gjithë, por ai vjen me fuqi vetëm te disa. Fuqia që gjendet në Ungjill nuk qëndron te gojtaria e predikuesit, ndryshe do të ishin njerëzit ata që i kthenin shpirtrat në besim. Fuqia nuk qëndron as në edukimin e predikuesit, përndryshe fuqia do të ishte në urtësinë e njerëzve. Mund të predikojmë derisa të na thahet gjuha, derisa të mos na mbetet frymë në mushkëri dhe të vdesim, por nuk do të ndodh kurrë që një shpirt të kthehet në besim, nëse bashkë me këtë nuk do të vepronte një fuqi e mistershme. Fryma e shenjtë që e ndryshon vullnetin e njeriut. Zotërinj, nëse fryma e shenjtë nuk i jep predikimit ton fuqi me anë të fjalës për t'i kthyer në besim shpirtrat e njerëzve, do të ishte një lloj sikur t'u predikonim mureve prej guri. Kjo është sfida personale. Së dyti, duke qenë se jetojmë në një botë si kjo, ne përballemi edhe me sfida kulturore. Ne lexojmë gazeta, revista, shokët dhe kolegët tanë në shërbes bëjnë të njëjtën gjë. Kemi bashkësitë tona, e kështu me radhë. Është qesharake që të mendojmë se në një farë mënyre apo në një tjetër jemi në gjendje për të krijuar një lloj kështjelle e cila na mban larg atyre ndikimeve dhe larg atij konteksti. Javën e kaluar, unë dhe bashkëshortja ime ishim për punën e Mbretërisë së Perëndisë në New York. Ndaj kishim mundësi për të shkuar dhe për të parë shfaqjen duke pritur Godon, Waiting for the Godot, nga Becketi. Edhe pse unë mendoj se ju e quani duke pritur Zoton, por në fakt titulli është duke pritur Godon, nuk e di nëse është kështu apo jo, gjithsesi. Nëse e thua me autoritet, njerëzit thonë, "Oh po, mendoj se ashtu është." Ju e dini se cilët janë dy personazhet e veprës, Vladimiri dhe Estragoni. Më duhet ta pranoj që më zuri gjumi gjatë shumicës së pjesës së parë. Mirë po, pas një kafeje, ja dola. Më duk sikur mbarova një maraton në orën 10. Nuk është për t'u habitur që të zë gjumi. Dua të them se duhet të jesh zgjuar. Cila është fraza e hyrjes? Asgjë nuk ndodh. Nuk ka ndonjë komplot. Nuk ka rrjedh ngjarjesh. Nuk ka lëvizje. Nuk ndodh asgjë. Askush nuk largohet. Askush nuk shkon diku. Nuk arrihet në asnjë përfundim. Nuk ka asnjë zgjidhje. Të kushton $100 që të shkosh e të shohësh diçka të tillë. Duhet të kem rrjedhur nga mend. Nuk mund ta besoj që shkova për ta parë. Do të doja të mi kthenin ato para tani. Mirë po, ajo që përcjell Becketi është fakti që ka humbur çdo qëllim. E gjithë shfaqja përshkohet nga një atmosferë zbrastie, e cila nuk mbushet kurrë. Isha i ulur atje, pasi isha zgjuar, dhe po vrisja mendjen nëse njerëzit qeshën për të njëjtën arsye kur u paraqit në vitin 1953 në Paris, sikurse qeshën edhe në vitin 2009 në New York City. Kam një dyshim i cili nuk më lë rehat, që pati të paktën disa njerëz që e pan shfaqjen në vitin 1953 dhe qeshën duke kuptuar se ishte një shaka, për shkak se kishte një mospërputhje mes asaj që Becketi vendosi në gojën e personazheve dhe asaj që njerëzit po përjetonin në jetën e tyre. Nuk e di. Mirë po ndjeva se e qeshura në Broadway ishte disi e mbytur, pasi nuk jam i sigurt nëse njerëzit e shekullit të 21 e konsiderojnë si shaka. Mendoj se ka të ngjarë që ata mendojnë se ajo shfaqje është një përfaqësim i saktë, një ekzistencë e rënuar në një botë pa kuptim. Siç thotë edhe Hemingway, jeta është një hile e ndyrë, një udhëtim i shkurtër nga hiçi drejt hiçit. Tani duhet të ballafaqohemi me sfidën kulturore që vjen te ne, duke qenë se jemi ambasador të Ungjillit. A e kuptoni se sa kohë ka kaluar që kurse është botuar libri Amusing Ourselves to Death, të argëtojmë veten deri në vdekje? A ishte Bergeri apo Bergeri ai që e shkroi si libër? Kush ishte? Postmani. Neil Postmani, e sakt. Bergeri shkroi Rumor of Angels, Zëra për engjëjt. Pra ishte Neil Postmani. Mendoj se e mbani mend kapitullin Sesame Street, Rruga Sesame, dhe se si rrjedhojat e atij kapitulli ishin që kur fëmijëve u amerrje kukullën, ata nuk e donin më shkollën. Dua kukullën, dua kukullën. Pastaj, a i foli për natyrën e televizionit, si dhe arsimimit përmes televizionit, dhe tha që nëse do të përpiqeni të arsimoni përmes televizionit, ka 3 gjëra të cilat duhet të siguroheni që të mos i shkelni. 1. Nuk duhet të kesh asnjë parakusht. 2. Nuk duhet të shtosh fare hutim. 3. Duhet të rish larg shtjellimit, sikur të ishte 10 plagët e Egjiptit. Kjo tingëllon shumë si konferenca e zakonshme e pastorëve, e cila na inkurajon të gjithëve ne të kthehemi te bashkësitë tona dhe të sigurohemi që edhe ne t'i shmangim këto gjëra. Ja se çfarë tha pastaj Postmani. Emri i përshtatshëm që mund t'i vendosim një arsimimi pa parakushte, pa hutim dhe pa shtjellim është argëtim.
nuk ka parakushte, nuk ka hutim, nuk ka shtjellim. Ai thot se ky është argëtim. Shpresoj që kjo ta shqetësoj sadopak dikë, kurse disa të tjerë t'i shqetësoj fort. Ju shkoni në Kish, e cila përfaqësohet nga mbledhja e popullit të Perëndisë. Mendoj se në shumë vende ka kohë që njerëzit nuk kanë qëndrimin, tani është koha për të mbajtur vesh, për të kushtuar vëmendje dhe për të menduar. Jo, dikush qëllim mirë që të shohet dhe thot disa gjëra të këndshme, me pak fjalë thot, dëshiroj të ulesh, të shlodhesh dhe të kënaqesh. Shpresoj që sot të mos ketë asnjë parakusht që ty të duhet të bësh ndonjë gjë. Sigurisht, shpresoj që asnjëri nga ju të mos hutohet. Do të gëzoheni kur të mësoni që pastori ton zorse i ka mbetur kohë për të studiuar këtë javë. Prandaj ka përgatitur një video shumë të gjatë, të cilën jam i sigurt që do ta shijoni. Së treti, kemi sfidën teologjike. Pra kemi sfidën personale, kemi ato kulturore dhe kemi edhe sfidën teologjike. Kjo është surpriza ime për ju, por mendoj se ja vlen ta themi. Këtë gjë po e dalloj ndërsa udhëtoj rreth vendit. Takoj vazhdimisht individ të cilët kanë hasur një teologji sistematike dhe kanë dalë në përfundimin që e besojnë, e kuptojnë dhe ndihen se duhet ta komunikojnë atë. Nuk e di se ku ishin përpara se të fillonin ta lexonin Biblën e tyre ose teologjinë sistematike, por unë nuk shqetësohem për këtë. Mjafton të them që ky lloj i veçantë zbulimi i një teologjie sistematike ka pasur një ndikim rrënjësor te këta individ. Shpesh duket se ata flasin shumë më tepër për këtë teologji se sa për Jezusin. Duket sikur flasin shumë më tepër për këtë gjë se sa për ndonjë gjë tjetër. Atyre u ka ndodhur diçka. Ky mund të jesh ti. Ata kanë arritur në një bindje të caktuar në lidhje me zgjedhjen, me shthurjen e njerëzit, në lidhje me veçantinë e shlyerjes, të cilat janë të gjitha të vërteta biblike dhe janë po aq të rëndësishme. Mirë po, ajo që u ka ndodhur atyre është kjo. Tani atyre u duket sikur u është lidhur gjuha në lidhje me mundësinë e predikimit bindës. Pavarësisht nga fakti që Pali, teksa predikon në Athinë te Veprat e Apostujve 17 dhe Luka e regjistron për ne, thotë se Perëndia i urdhëron të gjithë njerëzit kudo që të pendohen. Ai i urdhëron të gjithë njerëzit kudo që të pendohen. Mirë po, disa shpirtrave u ka ndodhur kjo gjë. Ata kanë filluar që të vërtetat e qëllimeve sovrane të Perëndisë në zgjedhje dhe të vërtetat e përgjegjësisë së njeriut në predikimin e ofrimit falas të Ungjillit t'i vendosin ballë për ballë ose në kundërshtim me njëra tjetrën, jo krah për krah. Duke qenë se tani ata kanë dalë në përfundimin që njëra e anulon tjetrën, në rastet më të këqija, ata kanë hequr dorë krejtësisht nga ungjillëzimi. Në raste më pak ekstreme, druajtja e tyre shihet në një lloj parehatie të dukshme dhe spontanitetin në predikimin e ofrimit falas të Ungjillit. Në një farë mënyrë apo në një tjetër, ne e gjejmë veten, ata e gjejnë veten në çastin kur u theksojmë njerëzve deklaratat e Krishtit, përjetojmë një farë dyshimi që s'na lë rehat. Ndoshta nuk duhet ta bëj këtë, sepse në fund të fundit Perëndia e ka bërë atë që është e nevojshme. Prandaj zbulojmë që ka një sfidë teologjike kur njerëzit mundohen nën kufizimet që shfaqen nga frika se duke u ofruar Krishtin lirisht mëkatarëve, mund të jemi duke shkelur mbi qëllimet sovrane të Perëndisë për shpëtimin. Me pak fjalë, njerëzit janë të friksuar që mund të përfshihen në shpëtimin e atyre që nuk janë të zgjedhur. Tani, këtë gjë mund ta hiqni nga të gjitha gjërat për të cilat doni të shqetësoheni gjatë javës. Këtu mund ta kem krejtësisht gabim, por nuk mendoj kështu. Përfitimi i domosdoshëm dhe i mrekullueshëm i ripërtëritjes së parimeve të reformimit, sidomos në lidhje me soteriologjinë, gjë për të cilën mund të jemi shumë mirënjohës në kohën tonë, mbart me vete një mundësi korresponduese që njerëzit, të cilët nuk janë në gjendje apo të gatshëm për të përleshur me paradokset e mëdha të Biblës, mund të zbulojnë që ata, në fakt, kanë rënë në heshtje në lidhje me këto gjëra. Ndërsa kthehemi te 2 Korintasve 5, më lejoni t'ju çoj te Mateu 11, sepse tani dëshiroj t'ju tregoj që kjo pikë, mënyra se si i trajtoj gjithmonë gjëra teologjike si kjo, është që gjithmonë them, si funksionon kjo me Jezusin? Si funksionon me Jezusin? Kjo nuk është e njëjta gjë si puna e atij byzylykut ku thuhet çfarë do të bënte Jezusi. Duke qenë se nuk e dim se ç'do të bënte Jezusi, hiqeni atë byzylyk. Pyetja reale është kjo: çfarë ka thënë Perëndia? Kjo do të na bëjë mirë. Prandaj mund të bëni një byzylyk të ri. Gjithsesi, ju përballeni me këtë pyetje dhe thoni: dakord pra, veçantia e Perëndisë në shlyerje, sovraniteti i tij në shpëtim, qëllimet e tij shpëtuese që nga përjetësia, si funksionuan këto në shërbesën e Jezusit. Mateu 11:25 deri në 28. Në atë kohë Jezusi nisi të thotë: "Të lavdëroj ty o Atë, Zoti i qiellit dhe i dheut, sepse u afshehe këto gjëra të urtit dhe të mençurit dhe u zbulove fëmijëve të vegjël.
Po, o Atë, sepse kështu që e pranueshme para teje. Çdo gjë mu dha në dorë nga Ati im, dhe asnjëri nuk e njeh birin përveç Atit, dhe asnjëri nuk e njeh Atin përveç birit dhe atij të cilit biri don t'ja zbuloj. Ejani tek unë, o të gjithë të munduar dhe të rënduar, dhe unë do t'ju çlodh. Nuk guxojmë të fshihemi pas paaftësisë ose mos gatishmërisë son për t'u përulur para madhështisë së shkrimit, dhe kështu nuk arrim të jemi bindës në predikimin ton.